Ditën e sotme, Kryeministri Rama ka prezentuar edhe paketën e dytë antikriz. Duke qenë se ju kam në studio, do të përfitoja nga rasti të merja edhe nga ju një opinion sa takon kësaj pakete, si një ish ministre e financave, si e keni parë ju këtë paket dhe nga ana tjetër opozita e ka kundërshtuar duke konsideruar të vonuar dhe jo të mjaftueshme. Ne sot kemi një ditë të gjatë në seancë parlamentare, sepse po diskutohet akti normativ i buxhetit, ju dëgjuat pak më parë ministren e financave duke shkuar në çdo detaj për shtjellimin e saj. Veç kryeministri pak më parë shpjegoi përfituesit e skemës. Opozita asnjëherë nuk do të dali me shifrat të cilat mund lexohen kollaj. Dhe shifrat janë kokëfort në fakt, në të tre aspektet që ky akt normativ përcjell, por edhe mbështetja e paketës. Së pari, në atë që është rritja ekonomike, që është një fakt, dhe këtë e thot Institutit Statistikave, nuk e thot Partia Socialiste, dhe vjen bas disa rritjeve ekonomike dhe në 3 orët e më parshëm, sa po dolëm nga kriza e parë e shkaktuar nga tërmetjet e pandemia, se kjo është kriza e tretë. Pra kemi një rritje ekonomike e cila vërtet rishikon parashikimin vjetor mbi 4% në 3.2%, për është rritje pozitive. Së dyti, flasim për një paket mbështetëse që vjen e dyta, mbas paketës së parë, ajo e rezistencës në muajin mars, dhe që shtyn mbështetjen për shtresat nevojë për periudhën shtator, tetor, nëntor dhe dhjetor. Janë gati 650.000 përfitues, dhe në këtë përfitim, shtresat nevojë absolutisht marrin vëmendjen kryesore, në vijim të asaj që ka qenë në mars, e cila kishte një afat rremujor, dhe është zgjeruar dhe më tej me mbështetje. Së pari, në raport me personat e me aftësitë kufizuar, të cilët kanë një mbështetje shtesë në këtë paket, flasim më tej për pensionistët, të cilët u artikuluar sot shumë qartë rritja dhe indeksimi i dytë brenda një viti që nuk ka ndodhur. Zakonisht indeksimet bëhen në prill, ne po flasim për një indeksim të dytë dhe së bashku me indeksimin e parë shkon mbi 9% indeksimi për pensionet, duke e mbuluar të gjitha të rritje që vjen si rezultati i inflacionit, që duhet ta themi është akoma një shifror, dhe jo si në vendet e tjera që ka kaluar me dy shifra. Dhe së treti, shumë e rëndësishme, është mbështetja për sektorët veçantë, sidomos ajo e bujqësisë, skema e fermerëve, por edhe sektorë të tjerë të cilët kanë rëndësi në rritjen ekonomike. A janë të mjaftueshme këto masa? Shiko, unë flas edhe si deputete, por flas edhe si ish ministri i financave. Me një buxhet, sigurisht do shikosh të ardhurat dhe rishpërndarjen e tyre. Dhe përpara se opozita të fillojë të flasë për janë mjaftueshme apo jo, le të shikoj të gjitha mundësitë për të sugjeruar se si të ulet informaliteti, si të rriten të ardhurat në mënyrë strukturore dhe jo vetëm të hedhi baltë se është mjaftueshme apo jo. Ky buxhet është shpërndar. Ky buxhet që vjen rishpërndahet. Dhe rishpërndahet te biznesi i vogël dhe te shtresat ndërmarrëse. Është ftuar opozita për të dhënë ftesën e kemi me opinionet për të hartuar këtë paketë? Shikoj, nuk ka të bëjë me paketën, ka të bëjë me rialokimet. Ne ishim ditën e djeshme në komision parlamentar. Opozita ka antarët e saj në komision parlamentar, të ekonomisë dhe në komisionet tjera në qofë se do të kishte çështje më specifike si kur rialokimet ishin në një fushë tjetër. Aty është debati. Dhe debati ndodh gjithmonë për të hedhur baltë, po jo për të ardhur me propozime konkrete. Aty diskutohet paketa fiskale, aty diskutohen se si do rialokohen buxhetet e të vitit pasardhës apo ato afatmesëm. Prandaj shumë mirë që ka kritika dhe për t'i kthyer pyetjes suaj, shikoj asnjëherë s'është mjaft, por rëndësi ka që rialokohet çdo shtesë dhe rialokohet aty ku ka më shumë nevojë. Dhe mbi të gjitha të mos harrojmë që rritja e pagave paralelisht me rritjen e pensioneve sot në mënyrë graduale është fakt, sepse janë 9 vite qeverisje, nuk po flasim vetëm për këtë vit. Dhe gradualisht pagat e administratës për sektor të caktuar janë të rritur. Dhe në këtë paket, e anunçoi kryeministri, kemi rritje të pagave në policinë, në burgjet, dhe janë, vërtet mund të themi që masa shkon diku tek 7%, nuk më flasim për masën me 40% të rritje të mjekve në kone pandemisë, por është proporcionale me atë që është inflacione. To. Dhe objektivi është si të zbusim në këtë periudhë krize të pa precedent dhe e treta e radhës të gjithë efektin e krizës. Në të gjithë këtë paket rezistence, asnjëri nuk flet për mbështetjen që jepet energjisë. Dhe vërtet sot flasim për një shumë 430 milion dollar, ku gati 280 milion janë vetëm mbështetja ose pesha që mban buxheti i shtetit për të mos rritur çmimin e energjisë, si të biznesi vogël, ashtu dhe tek individët.
Por në total, po flasim për 430 milion dolar në mbështetje të gjithë kësaj pakete për të gjithë këto individ apo grupe në nevoj, si kurse dhe bizneset e vogla që absolutisht përfitojnë nga mosrritja e çmimit të energjisë.